Në prag të sfidës jetike ndaj Armenisë, përmendet u shpreh një nga futbollistët kryesorë të përfaqësueses shqiptare Taulant Xhaka, mesfushori i cili aktivizohet tek Bazeli në Zvicër, megjithëse shfaqi besim tek potenciali i skuadrës sonë, deklaroi se edhe një barazim ndaj Armenisë do të ishte një rezultat i pranueshëm. Na të përgatit shumë mirë, treningët i kena shumë të mirë dhe që tash, janë të forta, edhe besoj që do të him loj me një fitore, se duhet me fitu se ma shumë me shku në Francë. Primarët është që ta bojnë një lojnë të mirë, defensiv më konë kompakt, ofensiv ato shantë që i kena mi qëtëru edhe besoj që delë mirë. Kom lujt disa loj me Bazelin për mas, dhe që nëse do në treneri që do të lujën ato, mu e edhe të boj. Unë besoj që s'du të meni menu na veç në fitore, po edhe një pikë është për neve mirë. Niveli komtarës është shumë mirë, kena lojtarë që janë të mirë që lujnë jashtë, edhe në besoj që niveli është shumë mirë. Besoj që Armenina do të mujmi, veç futboli e kështu se kur si djetë. Ndërkohë që Ledian Memusha i kërkoi që të harrohen paraqitjet e mira me Francën dhe Italinë dhe i gjithë përqendrimi të kalojë tek ndeshja së dielës. Me Francën lozëm shumë mirë, po tash Franca, Italia ndeshje të kaluara, ne duhet të mendojmë për Armeninë se është ndeshja më e rëndësishme. Edhe të gjithë duhet të japim maksimumi për të arritur fitoren. Gjë më e rëndësishme është të fitojmë. Po loza do jap maksimumin. Përfaqësuese shqiptare po je fund përgatitjeve për këtë takim mjaft të rëndësishëm, ku do të përcaktohet jo pak përsa i përket rrugtimit të kombëtarës shqiptare në këto eliminatore. Ndërkohë që një pjesë e lojtarëve kuqezinj kanë kryer rritjen e faljes së të premtes në xhamin e qytetit të Durrësit.